Shqipëria është duke bërë një punë të mrekullueshme në futboll, se për këtë viteve të fundit, dhe rezultatet e kombëtares janë një dëshmi e qartë. Kombëtare është kualifikuar për herë të dytë në historinë evropian, ndërsa ishte edhe në 2016-ën pjesë e këtij turneu. Në krah tjetër, Federata Shqiptare e Futbollit është për të duart rokitur për faktin se nuk po kënaqet vetëm me rezultatet e tanishme, por po punon me seriozitet për të ndërtuar një të ardhme edhe më të ndritur. Kështu dy lojtarët shqiptar që janë shpallur kampionën që mes ligën e të rinjve, Anxhelo Sina dhe Antonis Dama, kanë lënë në Greqinë dhe janë veshur kuqezi. E gjitha kjo fal punës së mirë të skautizmit të Federatës Shqiptare të Futbollit, që ka mbidhur këtë lojtar për të qenë pjesë të Shqipërisë. Anxhelo Sina është ylli i së ardhmes, luan portier dhe është grumbulluar në ekipin U21 të Alban Bushit. Ishte titular me Olympiakosin U19, që fitoi Youth League duke mposhur në finale Milanin me rezultatin e pasër 3-0. Sina është vlerësuar deri në atë pikë, ajse u shpall portieri më i mirë i turneut të Youth League. Portieri 20 vjeçar ka bërë 4.5 pritje për ndeshje në turneun në Youth League dhe kishte një saktësi prej 86% në ndërhyrjet e tij. Ndërkohë në finale Sina bëri 7 pritje, pasoi 44 herë dhe kishte 10 pasime të sakta që shkuan deri në thellësinë e mbrojtjes së Milanit, duke marrë emrin si engjëlli i mbrojtjes i Olympiakosit. Gjithashtu për të ishin shumë skaut nga ekipet elitare të Evropës që shkuan në stadion për ta ndjekur. Ndërkohë për të vlerësuar punën e madhe të Federatës Shqiptare të Futbollit, qëndron fakti se sipas mediave greke, Shqipëria ka kontaktuar Sinën dhe dëshironte që përpara se të bënte këtë paraqitje të mrekullueshme me Olympiakosin. Pavarësisht dëshirës së madhe të Greqisë për ta marrë në kombëtare, Sina zgjodhi Shqipërinë. Por jo vetëm Sina, një tjetër lojtar që doli kampion me Olympiakosin U19, la Greqinë dhe zgjodhi Shqipërinë. Antonis Dama është mbrojtësi 18 vjeçar që ka firmosur kontratë profesionale me Olympiakosin, pasi shihen me perspektivë të madhe. Pasi zhvilloi tre ndeshje me Greqinë U16, Dama ju bashkoa Shqipërisë U19 ta matajt. Dama nuk ka të njëjtën njohon me Sinën, teksa në ndeshjet e Youth League ka ardhur në fush kryesisht nga stoli. Megjithatë, sipas pritshmërive, thuhet se do të arrijë në nivel të lartë. Gjithmonë e kemi theksuar. E gjitha kjo vjen edhe fal arritjes së Shqipërisë për herë të dytë në Europian në 8 vitet e fundit.